acá argument që nëse emërzit burin merr hidrimin e Allahut. Jo, kështu argument nuk ka. Por themi që mërzitja e burrit është haram. Sidomos nëse burri urdhron për gjëra të lejuara dhe kërkon hakun e tij. Atëherë do të thotë bindja e tij është bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe kundërshtimi i urdhit që ai të jep është kundërshtim i Allahut subhanahu wa taala, se Allahu ka urdhëruar ti bindesh burrit. Dhe ku nuk bindesh, automatikisht që meriton hidrim. Në këtë formë dalim ke ky rezultat. Kështu nuk kujtohet një hadith që hidrohet Allahu me hidrimin e burrit, kështu nuk kujtohet në një hadith i saktë. Po, ajo çka është më rëndësishme se rezultati është i saktë. Nëse burri meriton diçka dhe gruaja ja ndalon atë të drejtë.